në Kosovë, serbët në veriun e vendit menjanuar pjesërisht barikadat në rrugët veriore për të lejuar lëvizjen e forcave paqëruese. Ata thanë se janë të gatshëm të ofrojnë të njëjtën gjë dhe për Euleksin me kusht që të mos transportojnë doganierët dhe policët shqiptar në vend kalimet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Por autoritetet ndërkombëtare kërkojnë liri të lëvizjes për të gjithë. Situata në veri ishte sot temë debatesh edhe në Parlamentin e Kosovës. Nga Prishtinë njofton korrespondent ynë atje, Besim Abazi. Përfaqësuesit e serbëve në veriun e Kosovës filluan sot në mëngjes zbatimin e një plani për zhbllokimin e pjesëshëm të rrugëve në atë zonë. Ata thënë se sipas këtij plani që është dorëzuar dhe forcave paqëruese të NATO-s do të lejohet lëvizje lire trupave të KFOR-it në njërën anë të rrugëve veriore. Sipas tyre, kjo plan pason kërkesën e presidentit të Serbisë Boris Tadić për të mundësuar lëvizjen e lirë të misioneve ndërkombëtare. Por ata thanë se për lëvizjen e trupave të misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit do të ketë diskutime të tjera dhe se një gjë e tillë do të kurzohet me garancitë që ata të mos transportojnë doganierët dhe policinë kufitare të Kosovës për në vend kalimet kufitare me Serbinë. Tashmë janë mbushur 3 muaj që kur serbët kanë ngritur barikada në kundërshtim të vendosjes së personelit shqiptar të doganave në vend kalimet me Serbinë. Zyrtarët e forcave paqëruese thanë se menjanimi i pjesëshëm i barikadave është veprim i mirë, por ngulin këmbë për menjanimin e plotë të tyre dhe vendosjen e plotë të lirisë e lëvizjes në veri për të gjithë. Edhe KFOR-i dhe Ulesi hedhin poshtë çdo kurzim për këtë çështje. Forcat e NATO-s filluan javën e kaluar një aksion për zhbllokimin e rrugëve që çojnë drejt vendkalimeve kufitare me Serbinë në veri. Mbi 20 veta pësuan plagë të lehta gjatë përplasjeve me protestuesit serb, të cilët nuk pajtohen me shtrirjen e autoritetit të Prishtinës në atë zonë. Situata aktuale në veriun e Kosovës ishte temë debatesh të rrepta në parlamentin e vendit, ku kryeministri Hashim Thaçi ishte thirrur në interpelancë me nismën e lëvizjes vetëvendosje, e cila e vlerëson situatën në veri më të keqe sesa në vitin 1999. Lëvizja vetëvendosje kërkoi llogari për gjendjen në veriun e Kosovës jo vetëm pas veprimeve të fundit për vendosjen e doganierëve dhe policisë kufitare në atë zonë, por që nga viti 1999. Kryeministri Thaçi tha se pajtori kryesor për mosvënien në kontroll të veriut në të kaluarën dhe mungesën e sundimit të ligjit në atë pjesë ishte administrata e misionit të Kombeve të Bashkuara, që sipas tij nuk zbatoi mandatin për vendosjen e sundimit të ligjit dhe bëri ndarjen siç tha ai de facto të serbëve ndaj bashkësive të tjera në Kosovë. Ai bëri thirrje për mirëkuptim dhe bashkim të subjekteve politike kundër çështjes së veriut të Kosovës. Parlamenti nuk miratoi një mocion të lëvizjes vetëvendosje me cilin kërkoi postiera që institucionet e vendit të angazhohen vetë për heqjen e barrikadave në veri, të ndërpritin bisedimet me Serbinë dhe të shpallin të pavlefshme të pazbatueshme marrëveshjet që janë arritur deri tash në bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Komisioni Evropian hodhi me 12 tetor propozimin që Serbisë të jepet statusi i vendit kandidat për anëtarësimin e Bashkimit Evropian, por për parimin e bisedimet me Prishtinën është vënë si kusht për fillimin e bisedimeve për anëtarësim të Serbisë. Për Zyrtarinë e Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.